Çdo vrasje është një fatkeqësi. Dhe kur pasaj ndodh merret një jetë krejt e re, tragjedia është e madhe. Jo veç për familjen e atij që humbet jetën, po për gjithë shoqërinë. Por kur tragjedia e një vrasje e prek sot vendin tonë shumë më rrallë se deri dje, del në pa, edhe për një arsye tjetër, nevoja që Shqipëria ka për ju dhe për votën tuaj dhe të gjitha tyre që jetojnë botën e lirë. Se e them këtë në këtë pjesë? Një fëmijë vritet tragjikisht nga një fëmijë tjetër, por në vend që të ketë respekt, vetëpërmbajtje, në nderin të viktimës dhe të familjarëve, reflektin përbashkë dhe angazhim të gjithëve në kërkim të më të mirës. Siç ndodh për shembull në Amerikë, kur plumbat e armëve prodhojnë masakra nëpër shkolla, apo dhe këtu në Britani, kur krimi prek një jetë pafajshme. Ndërsa në Shqipëri fryhen me një ngut kriminal kanalet e urave të zeza të politikës dhe të medias. Askush nuk pyet më për viktimën, as për familjen e viktimës, as për dhimbjen e të afërmve, as për nevojën e komunitetit për të gjetur rrugë dhe për të kuptuar së bashku cili është roli i secilit në rrugën më tutje. Po kush të mundet përpiqet të heqë opinionin publik në ato kanale, duke ushqyer urrëtie, nxitur dasi, duke e përzier shqetësimin e të vërtetës me helmin e gjithfarë gënjeshtrave, dhe duke tjerë me ditë e me netë, me ditë e me netë, me ditë e me netë, lloj-lloj llafesh të teorish, sajuar lloj-lloj marifetesh, e deri dhe protestash kundër qeverisë, për ta kthyer viktimën në mish për topat e interesave të politikës dhe të biznesit mediatik. Ku bën vaki? Ku bën vaki? Ju jeni këtu. Ju jetoni këtu. Ju ndiqni këtu jetën e përditshme të një vendi kaq të madh, të një vendi kaq të pasur, të një vendi me kaq shumë gjëra për të admiruar, po dhe me plot probleme. Ku bën vaki? Në cilin vend demokratik që pa u varrosur ende ku foma e një viktime të pafajshme të dalin të gjithë djajt nga shishet dhe t'ja marrin valles, valles luftës për pushtet, valles së mlefeve, të inateve, të dasive, duke shkelur mbi trupin e të ndjerit dhe duke shqelmuar trurin e njerëzve të lënduar me plot drejt prej tragjedisë.